Sot është dita e tretë në protokollin dhjetëtor London Bridge, të ndjekur pas vdekjes së mbretreshës Elisabeta II më datën 8 shtator. Mbreti Charles III dhe bashkëshortja e mbretit Camilla morën pjesë në Westminster Hall, ku antarët e dhomës së komunave dhe lordëve u takuan për të shprehur ngushëllimet e tyre. Kjo ishte vizita e parë e mbretit Charles në Westminster si monark. Çifti mbretëror më pas do të shkojë në Edinburgh. Qytetarët të shumtë kanë patur mundësinë të japin lamtumiren e fundit mbretreshës, pasi trupi i saj do të qëndrojë për 24 orë në Edinburgh përpara se të largohet pas ditën e së hënës. Ata janë paralajmëruar për radhë të gjata, teksa do të ketë rregulla strikte për të mos filmuar asgjë nga brenda. Pjesë e korteshit ishte edhe e vajza e mbretreshës, princesha Shana dhe bashkëshorti i saj. Ceremonia e funeralit është të caktuar të mbahet më 19 shtator në Londër, ku pritet që të marrin pjesë liderët më të rëndësishëm nga e gjithë bota, që prej datës 8 shtator, kur mbretresha ndroi jetë, dhjetra mijëra njerëz janë mbledhur në pallatet mbretërore për të dërguar lulen e nderë të figurës së saj. Ndërkohë, sipas Daily Mail, mbretresha Elizabeth ka lënë një letër sekrete, e cila duhet të lexohet pas 63 vitesh, pra në vitin 2085. Letra gjendet në një kasafort në ndërtesën historike të mbretreshës Victoria të Australisë. Ajo e ka shkruar këtë letër në nëntor të vitit 1986, gjatë një vizite shtetërore në Sydney. Ndërkohë, princi Harry ka lëshuar një deklaratë duke nderuar hirin dhe dinjitetin e palëkundur të gjyshes së tij, për të cilën ai thotë se e mbeti e vërtet gjatë gjithë jetës së saj dhe kjo ishte tani trashëgimia e saj e përjetshme. Në festimin e jetës së gjyshes time, madhërisë së saj mbretreshës dhe në zinë për humbjen e saj, ne të gjithëve na kujtohet busulla udhërrëfyese që ajo ishte për shumë njerëz në përkushtimin e saj ndaj shërbimit dhe detyrës, shkruan Harry. Ai kujton fjalët që ajo tha pas vdekjes së bashkëshortit të saj, princit Philip. Jeta natyrisht përbëhet nga ndarjet e fundit, si dhe takimet e para.